Duhet ta kemi parasysh, edhe duhet ta dimë se të gjithë ata të cilët janë pjesëmarrës në aborte, sidomos pas 4 mujve, e që fëmija këtu është me shpirt, le ta dinë që në ditën e gjykimit ringjallen para Allahut vrasës. Wallahi billahi vrasës. Edhe ajo është shpirt, edhe ajo është njeri do të ringjallet në ditën e gjykimit para Allahut të lartësuar, edhe vallahi do të lyp llogari, edhe do të lyp llogari edhe shkakun do t'ja kërkoj secilit që ka nënshkru, që ka vendos, që ka marrë vendimin, ka operu, ka abortu, të gjithë ata që janë pjesë e kësajna, janë pjesëmarrës në një vrasje makabre, e që kjo sot po ndodh në shoqërinë tonë. Na kur i përmendim rastet e hershme në egërsinë e njerëzve para Islamit, që i kanë varros fëmijët për s'gjalli dhe i kanë vra fëmijët për s'gjalli, na duket shumë e rëndë, ndërsa sot në shoqërinë tonë vriten fëmijët. Sot në shoqërinë tonë shuhen jeta. Pse qysh shuhen jeta? Shuhen jeta hala pa dalë në këtë botë, pse shuhet? Vetëm që s'po e shohmi kërkush, s'po e sheh kërkush. Vetëm se nuk është bë e madhe, nuk ka dalë me jetu, edhe me ecë për tokë, edhe me thonë njerëz se filoni e vrojti evladin e vet, filoni e vrojti evladin e vet. Vetëm se nuk po mundet me na thonë fëmija oj nonë mos më vroj. Mos më myt se gjallë jam. Ose o babë mos më vrit, o doktor, ti që i e ke dhënë betimin për me ma shpëtu jetën, me ma ndihmu jetën, mos ma merr jetën. Veç që s'po mundet me thonë qëto. Edhe po vriten sot, të nderuar vëllezër, çdo fëmijë i cili i bën 4 muaj në barkun e nënës, Allahu ja çon shpirtin edhe kjo është njeri, edhe pse se dikush nuk e lejon me dal në këtë botë, në ditën e gjykimit do të ringjallet, edhe do t'i thot babës vet edhe nënës vet edhe mjekut edhe gjithë atyre që janë bërë sebeptar, do t'i thot qysh ka e përmend Allahu në Kur'an, wa idhel mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, ato vajza që i kanë varros për s'gjalli, arabët e injorancës para Islamit. Do t'i thot Allahu në ditën e gjykimit, pse të kanë varros ty për s'gjalli? Ajo thot s'di, pyte babën edhe nënën që më kanë varros. Edhe ky fëmijë do të pyetet se pse është është shu jeta, pse të kanë vra, pyte nënën edhe babën se nuk e di. Sepse janë frikësu që me dalë në këtë botë, jau ha rriskun, jau ngushtoj jetën, jau shtoj telashet, jau shtoj problemet, edhe kanë vendos që me ma shujt jetën. Pse? Sepse s'kom mujt me fol. Kam qenë në një kohë, kam qenë në një vend ku s'kom mujt me fol edhe me thonë mos më vroni. Edhe njerëzit nuk e kanë bo shumë të madhe se s'e kanë pa. Mirë, po Zoti i njerëzve, edhe Zoti i shpirtrave në ditën e gjykimit do ta nxjerr këtë shpirt. Edhe do ta bëj njeri. Edhe njeri është edhe do të ringjallet njeri. Edhe do të thotë pse më vra. O doktor, o doktor ti që e ke dhënë betimin për me shpëtu jetë, me ndihmu jetë, për nga me kaq lehtësi me i dhënë fund jetës. Sa e sa fëmijë të nderuar vëllezër, sa e sa fëmijë, masi që ju ka ardhur shpirti, sot janë nëpër varre me arsyet edhe më banale, s'jeton ky fëmijë, abortoje, duhet me hjek. Ndërsa ky është vrasës, ky është vrasës në ditën e gjykimit, del para Allahut edhe ka vra shpirta, ka vra njerëz, e aq më tepër që baballarët edhe nonat që e bëjnë këto, janë vrasës të fëmijëve të tyre. Edhe pastaj na po dojmë me ecë përpara, pastaj po dojmë me pas mirë po jetën edhe rahati me fëmijët tonë, ndërsa do të tjerë i kemi varros. Qysh do të mendo, qysh guxon me ndodh kjo në shoqërinë islame? Qysh do qysh guxon me ndodh në ato i cili e beson ditën e gjykimit, edhe e din që ka me dal para Allahut dhe ka me u ballafaqu me qat shpirt, i cili ka pas 5 muaj, e 8 muaj, e 7 muaj, edhe ka me thonë pse e bën vrajt. Pse s'um let me dal? Pse a veç pse thanë mjekët se i vje me sëmundje? Po lene, pse s'um lat dal në jetë edhe të jetoj edhe nëse vdes të vdes sone, jo më më vra jo. Andaj të nderuar vëllezër, duhet ta kemi parasysh, edhe duhet ta dimë se të gjithë ata të cilët janë pjesëmarrës në aborte, sidomos pas 4 mujve, e që fëmija këtu është me shpirt, le ta dinë që në ditën e gjykimit ringjallen para Allahut vrasës. Wallahi billahi vrasës. Kanë vra njeri, kanë marrë shpirt në qafë dhe i kanë dhënë fund jetës, një jetë e cila s'ka pas mundësi me u mbrojt në asnjë mënyrë, s'ka pas mundësi me mbrojt veten. Vetëm që është qikaq e lodht, vetëm që është qikaq e brisht, vetëm që është qikaq e pafuqishme, vetëm që s'ka mundësi me mbrojt veten, vetëm se nuk qet ndonjë farë marre para njerëzve se s'e din njerëzit hala. Po marrja e ditës së gjykimit është 100 herë më e madhe dhe më e rëndë se sa marrja e kësaj bote. Nuk duhet me lind ky fëmijë sepse pritet me dal me të meta. Sa abortet janë ba në bazë qësajna. Sa fëmijë kanë dalë të shëndosh edhe pse i kanë pas diagnoza të tilla. Sa fëmijë sot jetojnë, sikurse Omerin që e përmendu nuk ka 4 vjeçar, ndërsa sikurse dëgjoheshin fjalët e mjekëve, jo të gjithëve, disa prej tyre, sikurse dëgjoheshin, ata sot do të ishin në dhej. Kush i vranë ata? I vron qaj që e merr vendimin, qaj që jep nënshkrimin, qaj që e merr guximin për me e bo një vepër të tillë, me vra një fmi, me e marrë në qafë, edhe pastaj m'u shkru vrasës tek Allahu i lartësuar. Të nderuar vëllezër, aborti është i ndaluar në sheriatin islam dhe nuk lejohet në asnjë formë, sidomos pasi që fëmija t'i vjen shpirti edhe të 4 muje përpjetë i bën. Pos në një rast e kanë përmend dijetarët, thotë nëse e rrezikon jetën e nonës seriozisht, edhe ajo shtatzani nëse vazhdohet, rrezikon me vdek nona, ose rrezikon me vdek në lindje dhe rrezik serioz, atëherë e shpëtojmë nonën edhe e shujmë jetën e fëmijës që me rujt nonën sepse ajo është nonë edhe disa fëmijëve tjerë. Përndryshe, pse pritet me dal me të meta, pse pritet me dal gjysmak, pse pritet me dal i smur, pse pritet me dal i paralizum, e nuk dëgjon e nuk nin, asnjëna prej këtyre nuk janë arsye që me i dhonë fund jetës tina. Mirë, pse ata të, të cilët janë të shurdhër sot nuk i vrasin? Veç se po i sheh bota, edhe marre pastaj me, me i vra dhe me hek qafe, njëjtë është, edhe ajo është shpirt. Edhe ajo është shpirt, edhe ajo është njeri do të ringjallet në ditën e gjykimit para Allahut të lartësuar, edhe vallahi do të lyp llogari, edhe do të lyp llogari edhe shkakun do t'ja kërkoj secilit që ka nënshkru, që ka vendos, që ka marrë vendimin, ka operu, ka abortu, të gjithë ata që janë pjesë e kësajna, janë pjesëmarrës në një vrasje makabre, në një vrasje prej vrasjeve më qyqare të një fëmijës i cili nuk mundet me mbrojt as veten e vet, as mundet me fol, as mundet me lëshu zon, as mundet me thonë mos më vroni bre. Mos më vroni. Sikur ta dëgjoje këtë fjalë, kush kish me ba? Cila nënë e bën këto nëse do ta dëgjonte fjalën e fëmijës të vet, mos më vroj. Sot s'e dëgjon, se ai s'flet, po në ditën e gjykimit pse më vrave. Se s'më lave me jetu. Të nderuar vëllezër, kjo është rregulli i Allahut, se Allahu jep jetë, edhe Allahu merr jetë. Njeriu është i urdhërum me ndiku në shpëtimin e jetës. Për ata Allahu thotë, "Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nas jami'a." Kush bëhet sebeb që një shpirt me met në jetë, me jetu hala, është sikurse krejt botën me pas ngjall. Sikurse krejt botën. Po kush bëhet sebeb me myt një shpirt, edhe m'ja marr jetën dikujt, është sikurse krejt botën me vra. Sepse ai kur e vret një, e vret edhe tjetrin. E vret edhe ato edhe ato dhe nuk e ka problem ma vrasjen, për ato është sikurse me vra krejt botën. Allahu na përmirësoftë, Allahu na drejtoftë, na baftë që me i vlerësu gjërat drejt, na baftë që me i vlerësu evladët shumë lart, e me i vlerësu dhuratën më të çmuar të Allahut të lartësuar, dhuratë e cila pritet me padurim, pritet me gëzim, qysh don që vjen, qysh do që lind, vjen prej Allahut të lartësuar, Allahu e ka fal, Allahu e qet n'jetë, na duhet m'u kujdes për to, derisa Allahu i ka dhënë jetë me jetu në tokë edhe pastaj me marr. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.